Në tokat tona, kaq. Dhe ne nuk i lëshojmë ato toka. Nuk i lëshojmë dhe nuk i lëshojmë. Kështu që më mirë mos na çojnë në probleme ashtu, se nuk e di se do përfundoj deri në fund. Nuk duam që të acarohemi, se s'kemi nevojë të acarohemi, por thjesht duam tokat tona dhe kaq. S'ka më shumë. Kjo i bie që vdes se dua unë, po jo, vëllai dashur, nuk kam se vdes se do ti. Unë dua thjesht vendin tim, atë që ma ke dhënë këtu e 30 vjet. Unë i paguaj taksat rregullisht. Nisë nga sistemi korrupsion, dhe kur shikoj një krim të tillë të mos çfarë drejti do të bëjë. Pra, çfarë drejt shteti është ky? Që ne tani kaluam vende dhe të. Ai ka stallën e tij, ju e mbylli me grurë, me jon, me. Me çfarë keni nevojë?